Një punonjës policie ra në prangat e agjensisë mbikëqyrjes policore. Beqir Halili, me detyrë përgjegjës turni në pikën e kalimit kufitar që Avbot, u arestua në flagrancë dhe akuzohet për kontraband të madhrave që paguhet akcizë. Në kuadër të operacionit Stegat, efektivit të policisë ju kontrollua automjeti me të cilin po lëvizte nga dogana e Qafbotës në drejtim të Sarandës. Në makinë ju gjetën 49 stega me cigare të papajisura me pullën fiskale, të dyshuara kontrabandë dhe me vlerë rreth 3500 euro. Agjentët e AMP-s kontrolluan më pas biznesin në pronësi të efektivit të policisë, të cilit i gjetën edhe disa qese me duhan pa pullë fiskale. Nga hetimet e deritanishme të ndjekura nga Agjencia Miqësirës Policore, ka rezultuar se ky punonjës policie, në mënyrë periodike, duke qenë me shërbim në doganin Qafbot, kalon të madhra kontrabandë për të furnizuar bizneset të ndryshme në Sarandë, në një vlerë që për llogaritë të jetë rreth 10.000 euro në muaj nga shitblerja e madhrave. Agjentët e AMP-s sekuestruan stegat me cigare kontraband, qese plasmasi me duhan pa pullë fiskale, dy telefonat celular dhe automjetin tip Benz që shërbente për transport.